Nderuar qytetarë dhe qytetarë, në këto kohë shumë të vështira Covidi, jam këtu për të ndarë me ju një dëshmi vërtet skandaloze të asaj se si e kupton e se si kërkon të bëj si kur e lufton Covidin e Dirama e cili është mentaliteti ti për ta luftuar atë. Keni mundësi të ndiqni një video të reklamuar, të promovuar nga vetë Dirama, ku ju shikoni në video, do keni mundësi ta ndiqni ndërkohë në sësi stimulohet, pra, shikoni me shumë vëmendje Diramën, gjej një video e tregon se si bëhet shërbimi shëndetësor dhe shikoni se si bën sikur infermieri, por nuk bën një injeksion, po bën sikur po bën një injeksion. Pra, siç e kuptoni më së miri, ka vetëm një strategji të Diramës për të përballuar Covidin bashkë me qeverinë e tij. Një strategji të ndarë në disa faza. Por çdo fazë ka vetëm një emër. Ka emrin mashtrim. Faza e parë është mashtrim, faza e dytë është mashtrim, faza e 12/124 është përsëri mashtrim. Në vend që Edi Rama të siguroj barnat e duhura dhe vaksinat e duhura, u tregon shqiptarëve se si nuk duhet bërë, se si duhet gënyer qytetari, se si duhet kaluar dora për sipër, por nuk duhet shtypur shiringa që të bëhet bari. Pra dhe ky është mashtrimi. Nuk ka para që të afroj ushqim dinjitos disa qindra të smurve. Nuk ka para që të rimbursoj miliona lek, miliarda që arxhojnë shqiptarët për të kuruar nga Covidi. Vetëm 100.000 euro janë shpenzuar në recetat anti-Covid për të dhënë qytetarëve, ndërkohë që qytetarët kanë shpenzuar 100 milion euro. Më pak se 1/1000 ka shpenzuar Edi Rama nga paratë e tij. Strategjia e Edi Ramës ka qenë vetëm gjoba, dënime, autoblinda, video mashtruese. Kjo është një video. Ju kujtoni videot e Spanjës, që akuzonte Spanjën për revoltat politike në Algjeri e ishiste ato si dhunë për Covidin. Pra, duhet ta keni shumë qartë dhe nuk duhet keni asnjë iluzion. Nuk mendon për vaksina, sepse bie një trast ilegale, nuk mendon se si bëhen realisht dhe ndihmohen smurët, nuk mendon se si duhet bërë testime me mira shumë herë më tepër se kaq, se si duhen gjurmuar rastet e dyshimta, se si duhen trajtuar smurët, pra të gjithë etapat themelore se si përballohet një pandemi, por ka vetëm një mendje në kokën e tij, mashtrimin dhe gjobat duke kthyer policinë në një polici politiko-elektorale që me gjobat e saj si ka dhënë asnjë lloj ndihme pandemisë. Pasi pandemia gradualisht është rritur 50 herë numri i saj e nuk është paksuar as pak. Edi Rama është lakuriq para jush si mashtrues. E kuptoni që fillim dhe mbarim vetëm e ka përdorur politikisht. Ky moment shumë i rëndë, shikoni, është shumë tragjike. I stimulon, pra Edi Rama reklamon si ti mashtroni të smurët. Dhe ky do t'i ruaj. Kjo video të regon që Tirja dhe Edi Rama janë e njëta gjë. Pra, Tirja Rama dhe Rama Tirja janë e njëta gjë, emri dhe mbiemri i njëra tjetërës. Pra, Rama Tirja, Tirja Rama është mashtrimi i vetëm i qytetarëve. Tjeni shumë bindur në ruar qytetarë dhe qytetarë. Ju do të shkoni 25 prillë. Po përveç shumë gjerave tjere do të mendoni, halët pa fund tuaj, të pazgjidhura, mira dhe bizneseve të mbyllura. Ku nuk ju dha qoftë një ndihmë minimale, mos harroni kur këtë video mashtruese. Dhe kur të shkoni kutinë e votimit 25 prill, mund të votoni këdo që ju këtë jetë zgjedhja juaj, po kur një mashtrues që u tregon të gjithëve e u bën, u jep të kuptojë tërë shqiptarëve që mashtrimi është mënyra e ti e të menduarit dhe ai për shqiptarët ka vetëm një zgjidhje, ka vetëm ti gënjej e të mashtroj. Sikurse kjo shiring që bën sikur e shtyp. Mos harroni kur këtë video 25 prill. Do të ishte një faj i madh i gjithë secilit, qoftë do ta harronte qoftë një herë të vetme. Ky është kryemashtruesi që është ulur aksidentalisht në karriget e qeverisë, por ky është mashtruesi që 25 prill duhet qëruar nga ato karrige, sepse ky bën sikur me shqiptarët edhe në pandeminë që po merr jetën atyre. Mos e harroni kurrë. Faleminderit.